Përshëndetje. Sot në orën e përsëritjes do të trajtojmë në këtë pjesë kohë ndryshimeve themelore, periudha e tronditjeve të mëdha. Memorizojmë konceptet kryesore të këtyre dy nën linjave, ngjarjet dhe datat kryesore, figurat politike që spekatën në këtë periudhë, refleksione mbi çështjet kryesore dhe në fund punë me ilustrimet. Në dy këto nën tema, kemi përmendur konceptet të ndryshme. Edhe ju mund të bëni në bloqet tuaja një tabel me 36 ndarje në të cilën do të vendosni nga një shkronjë të alfabetit të gjuhës Shqipe. Pra 36 shkronja të alfabetit me të cilat ne do të gjejmë konceptet të ndryshme të cilat kemi trajtuar gjatë këtyre temave. Për shembull, anglikan, ku e kemi përmendur? E kemi përmendur tek protestantizmi, pra kisha anglikane në Angli. Adam Smith, një nga teoritë ekonomike të liberalizmit të hershëm. Çeka ishte organizata e krijuar në Bashkimin Sovjetik, policia sekrete. Kalojmë ekzekutiv, pushteti ekzekutiv në vende të ndryshme. Federalizëm, parimi i pushtetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fraksione, ndarjet e ndryshme që ndodhen. Gestapo, policia sekrete në Gjermaninë naziste. Indulgjenca, letrat me vlerë që shiteshin nga kisha katolike. Josif Stalin, udhëheqësi i Bashkimit Sovjetik gjatë viteve 20-30. Luigi 14, monarku absolutist në Francë. Nacionalizëm, teoria që u shfaq në Europën e shekullit 20, nacionalizmi i skajshëm. Nazistët, forca politike që erdhën në Gjermaninë në vitet 30. Protestantizëm, rryma e re e cila filloi të përhapej në Europë, rryma e protestantizmit. Shtet, shoqëri, SBA, Shën Petersburg, ku i kemi ndeshur, krijimi i shteteve në Europë. Shoqëria, përbërja e shoqërisë në vende të ndryshme të Europës. SBA-ja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tolerancë, totalitarizëm. Pra vendosja me totalitarizmin, vendosja regjimeve totalitare në Europën perëndimore, në Itali, Gjermani, Bashkim Sovjetik. Volteri, një nga përfaqësuesit e iluminizmit francez. John Locke, po ashtu përfaqësuesi i iluminizmit. Wilson, presidenti amerikan. Dhe kështu me radhë ju mund të gjeni konceptet të tjera duke u bazuar këti shëmbulli. Historia është një lënd e cila lidhet me ngjarje dhe me data. Kemi nxjerrë disa ngjarje dhe data kryesore të përmendura në këto dy kapituj. Nata e Shën Bartolomeut, 24 gusht 1572, ku brenda një nate u vran shumë protestant në Francë. Akti mbi të drejtat, 1689. Deklarata e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara, 4 korrik 1776, që solli në jetë një shtet të ri të kontinentin Amerikan. Sulmi mbi Bastien, 14 korrik 1789, realizimi i revolucionit kombëtar francez. Lufta e parë botërore, 28 korrik 1914, 11 nëntor 1918, një ngjarje që preku gjithë Europën dhe më gjerë. Pushtimi i Pallatit të Dimrit, triumfi i revolucionit bolshevik, 7 nëntor 1917, marshimi mbi Romën, 28 tetor 1922, i realizuar nga repartet e këmishzinjve të Mussolinit. Depresioni madh apo kriza ekonomike botërore që filloi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1929. Ndër figurat që spikatën gjatë këtyre që kemi përmendur gjatë këtyre temave mund të përmendim Luigi 14, me thënien e tij shteti i Amun. Pietri i Madh, i cili synoi europianizimin e Rusisë. Thomas Jefferson, që përpiloi deklaratën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Robespierre, shoqëria ideale dhe e përkryer, me vendosjen e asaj që u quajtë
shoqëria ideale në Francë. Napoleon Bonaparte, I cili shprej që unë e dashuroj pushtetin, e dashuroj aq shumë sa muzikanti violinën e ti. Benito Mussolini, me thënien e ti, çdo gjë për shtetin, asgjë kundër shtetit, asnjë jashtë shtetit. Adolf Hitler, një shtet, një popull, një udhëheqës. Roosevelt, trusti trurit. Dhe kështu me radhë mund gjejmë figurat të tjera politike të cilat kanë spikatur gjatë këtyre periudave. Jemi ndeshur dhe me ide të reja që u pan në kuadrin e iluminizmit frances të kësaj periude. Rousseau, me parimin e tij vullneti I përgjithshëm. Montesquieu, që mbështete parimin e ndarjes së pushteteve. Voltaire, I cili ishte për një qeverisje iluministe. John Locke, në Britani, për të drejtat natyrore të çdo individi. Adam Smith, I cili hodhi bazat e liberalizmit të hershëm ekonomik. Dhe John Casey, liberalizmi modern, I cili pranonte ndërhyrjen e shtetit në ekonomi. Duke parë gjithë të zhvillime që ndodhën në Europë dhe më gjerë, çdo kujt prej jush mund t'i lindin pyetje të ndryshme. Duke shtruar disa pyetje, përpiquni të jepni refleksionet tuaja mbi këto çështje dhe të tjera që mund t'ju dalin. Mendoni se mund të shmangej lufta e parë botërore? Duke gjykuar nga shtetet që mungonin në lidhjen e kombeve, mendoni se mund të garantojë paqja në botë? Përdorimi I makinës së James Wattit në industri shënoi kthimin e faqes së historisë. Në kushtet e një krize ekonomike, cili duhet të jetë pozicioni I shtetit? Në vende diktatoriale realizohen vepra të mëdha industriale, ura, sheshe e të tjerë. Si e shpjegoni ju këtë? Dhe për të ndalur në fund, duke punuar me ilustrime. Për shembull, kemi paraqitur Pallatin e Versailles, që tregoi atë luks në të cilin jetonte Luigi 14. Shohim mbledhjen në konferencën e paqes apo industrinë e makinave. Çfarë mund t'ju lindin rreth këtyre refleksione? Një nga ngjarjet më të rëndësishme, deklarata e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe nga ana tjetër kriza ekonomike botërore që filloi në Shtetet e Bashkuara. Po kështu, ju mund të gjeni dhe të tjera pamje dhe mund t'i komentoni ato. Ju faleminderit.